Я верно, бор пак мне нон зони, се беше че бо баштили ту кура. Алла иле бо блемра, им транове му чет ме чет кура. Нале аты боне кто, нале аты боне кто, блемра. Они они делали им прветехи. Hajde djelim te fonim na mozi. Allah ide do mu lemraha. Lemraha. Obligimi i dyt pas Allahut është respekti i prindit. Vallahi edhe bilahi, fjala e mirë ndaj prindit, sabri ndaj prindit, durimi ndaj prindit, bëmirësia e prindit, respekti i prindit. Dhe sendi më i keq për imanin tan është mos respekti i prindit tan. Ndoshta i fal 5 kohë namaz, por nëse nuk e përfil prindin tan, ta dish se je duke rënu imanin tan. Je duke rënu imanin tan. Mirë po, ajtë që meriton mas shumëti, ajtë që meriton mas shumëti, dhe ajo që eshton imanin ton, ashtë respektin ndaj prinderve ton. Ju që i keni gjallë, respektoni, mberoni, bëni dua për ta, bëni dua për ata, se ashtë ibadeti më i madh pas ibadetit, në Allahun subhanahu wa ta'ala.